Në një luftë që ti nxjerr një pozitivitet, qoftë edhe sa do të vogël thuaj, bëra luftën për pozitivitet, për përfitimin. Po. Dhe se do të flas pak edhe për projektin e ri politik, po. Kjo që po bëjnë këta është një veprim për të mbushur vakumin e tyre politik spari, e dyta, jo sipas një objektivi, synimi dhe objektivi normal të opozitës që të kthehen në shumicë, po si synimi, sepse këto në rregull janë me veten e vetë, e kanë realizuar synimi dhe objektivin. Si e kanë realizuar? Sepse këto duan, synimi këtyre është që të marrin një pozicion të caktuar në parlament me njerëzit e vetë, të trifusin njerëzit e vetë në parlament, trifusin njëri tjetrin. Dhe kjo realizohet vetëm duke kriju një unison pikrisht e shtresa e tyre e vogël, nuk garanton shumicë, po garanton ekzistencën e këtyre. A kjo protestë ekzistencën e tyre e garanton në një farë forme, sepse krijon imazhin e një opozite që përlufton me Edi Ramën. Dhe ka që synimi tyre. Po ti pyesh gjithon, po ne e kemi të humbur beten se këna vjedh vota. Po i përre të veqen se lëshea rrugën dikujt tjetër që se lejon të vjedhi vota. Se kanë u bën një boaj qisharat, se kanë zdi sa parëzizë dhe thotë në humbim se në vjedhin vota. Tuk është e bashkë, që ndryqimi kanë të nga bashkë? E dija unë që do vjedhin vota, po pëse si këti tja le dikuj që garantun që nuk do vjedhin vota? Edhe Berisha ka dy parëzizë dhe thotë në vodhën me 14 maj. Qëfar veprime shkë ndërmartin që mos vjedhin vota cin, ose mos deformohet opinioni, mos deformohet e vëmendje. Ja pra kërkojnë qeverin teknike. Pse qeveria teknike çfarë deformimi, pse çfarë do bëjnë? Ja u dhatë që për 4 muaj qeverin teknike, ja u dhanë janar. Çfarë do bëjë qeveria teknike për 4 muaj? Si e realizojnë qeveria? Sepse këto nuk shkojnë vjedhin kutit me këto e realizojnë nëpërmjet bizneseve, influencave, nëpërmjet grupeve kriminale influencave, po shprekin votën fizike. Kjo që ndalon qeveria që do ndërtohet, për ka 4 muaj qeveri, ai ministri nuk mëson dot zyrën e vet për 3-4 muaj, nuk orientohet. Jo që të ketë, sepse këto nuk e realizojnë, do vëndë. Po pse e kërkojnë atëherë me kaq ngulm? Pse e kërkojnë me kaq ngulm? Qeverin? Po. Po e di që si au jebë Edi Rama qeverin teknike, thotë se s'ka marsuje, dhe gjenë justifikim që, ja, po të nga kështë në qeverin teknike, nuk do manipulon të do të kuj nga i manipuloj, dhe ne do fitojnë bërë beteja të reja, sepse ta shi fillon në ngritja jonë, se ja, këto edhe ndështojnë vetë, edhe i caktojnë misione vetës vetë, pa ja u caktu kushë, dhe kjo kjo, pas ta e degradim. Po, beteja sa më ka njësur, e kemi referent të njohur këtë, në radhët e demokratëve. Jo, janë gjithë të kësa e linje këta, se ja kemi lënë vetëm bashës, po bashë është bërmende me këtë, po gjithë janë të linjes beteja sa po fillon për këta. Se revolucionin e kanë fillu këto që gati 2 vjetë. E fillu një revolucion 2 vjetë, ta shi thonë, jo, s'kemi revolucion, po e kemi mos binde civile. Ta shi, oke, në vazhdim revolucionit, oke, fillu mos binde civile, o gjeja të angre dreqi se ke njës me mena, aty gjeja e emrin më tamam, zdin t'i gjen emrin asaj qa bëjnë, qa t'ush më te e për këta. Zotje Lezi, një tjetër grupim i ri opozitar pritet që të njësë betejën e ti pas disa ditësh, dhe unë do doja të flisnim pak pikërish për projektin e ri politik, një subjekt i ri politik pritet të kryojt këtë javë. Po, po, ne nuk doja përdojnë termin betej. Êshtë sigur, një nga gjërë që nuk bëjmë termin betej. Se ka dikush tjetër ekskluzivitet. Jo, ja, po absolutisht, nuk duam të hymë në domenin atyre që vazhdojmë bëjmë beteja nga e para. Nuk e kemi. Atër ju qëfar do bëni? Kjo, ne kemi ndërtuar një grupim. Kemi një platformë të re? Jo vetëm platformë, ajo që është më rëndësishme ishte që për ndërtuar një grupim përdorën parime, që do të thotë, nëse duam të bëhemi gjithë bashkë, dhe të jemi gjithë në një grupim të caktuar, përveç, dhe themi, qëndrimeve individuale, duhet ketë një kartë parimesh politike, që është gjëja më rëndësishme, dhe një subjekt politik, një parti, kur kryohet mbi bazë ca parimet për bashkëta politike. Ne mund të kemi divergenca në detaje, por ca parime janë parime thelpsore cilat duhet i bashkojnë të gjithë bashkë. Dhe parimet ishën ato që kryuan, ose ngritën si fillim atë që ishte grupi. Grupi pas taj fillojt në blitë të njërës rëtë vetës, dhe sot që jemi, sot që flasim, kemi një shtrirje mbarë komtare, në raport me gjithë individet që janë pjesë si të grupit nismëtarë, ashtu dhe pjesë të rrethit të dytë të dërtimit të subjekt politikë. Kemi përfunduar statutin, kemi përfunduar mbledhjen e firmave, tonë jemi po thuaj se gati për të arritur atë që është momenti kryesor që të dalim publikisht. Shkruaj një mendësi, zoti Kthupi, të paktën këtu tek ne, që elektorati mblidhet gjithmonë rreth leadershipit. Pra është leadershipi ai që krijon frymën tek ne, është ai që kultivuar fjalë.
Po pra, është një lloj mendësie që çarkullon. Po pra, është kultivuar, është kultivuar. Nuk është një mendësi. Po si do ta zhbëni këtë? Një mendësi që çarkullon. Po më shumë e thjeshtë, nuk do kemi një un, nuk do kemi njëshin. Nuk do ta kemi njëshin. Dgjoj. Deri në zgjedhjet e 2025-s, subjekti politik do drejtohet në mënyrë kolegjale, që do të thotë një grup njerëzish do të marrin vendimet bashkërisht, do të kenë të drejtën për të folur bashkërisht dhe për të mbrojtur subjektin politik bashkërisht. Koha ka treguar që vendimet kolegjale këtu tek ne nuk funksionojnë. Kjo nuk do të thotë që nuk mund të funksionojë në të ardhmen. Unë them koha ka treguar, okay. Paktën deri tani. Sepse përgjithsisht ajo që ka ndodhur në subjektin politik të Shqipërisë është që është tentuar të shkohet drejt njëshit, drejt unit. Do të thonë ajo që ndodh është dhe fatkeqësisht ndodh dhe në subjektet e reja është që subjekti identifikohet me individin. Kjo është një gjë që nuk mund të ndodhë. Pse? Është vërtet që ka nevojë për një drejtim. Ndoshta ka nevojë edhe për një figurë. Por është më normale, do të rrjedha normale politike do të ishte që figurat krijohet gjatë përballjeve politike. Që do të thotë ti ke një palë zgjedhje në 2025 dhe është momenti më i mirë për të krijuar ndoshta profilin atij që do drejtoj në të ardhmen subjektin politik.